Rriten masat e sigurisë pranë bankave dhe bankomateve në të gjithë qarkun e Korçës. Burime zyrtare pranë drejtorisë vendore të policisë në Korçë thonë se të gjitha bankat e nivelit të dytë, por edhe bankomatet kudo ku ato ndodhen janë duke u patrulluar përgjatë 24 orëve nga ana e policisë kriminale, por edhe nga patrulla të policisë rendit. Këto masa të shtuara sigurie vijnë pas vjedhjeve të ditëve të fundit të një sër bankomatesh në qytete të ndryshme të vendit. Të njëjtat burime bëjnë të ditur se masa të shtuara të sigurisë dhe patrullimi vazhdueshëm pranë bankave dhe bankomateve në të gjithë qarkun do të zgjasin për një periudhë të pacaktuar. Në qarkun e Korçës operojnë rreth 14 banka të nivelit të dytë, të cilat kanë bankomate të shpërndara gjithandej, ndërkohë që do të shtohen edhe masat e sigurisë në fondacionet kredidhënëse.